ka ndodhur? Pse e mërzitur? Jam e mërzitur sepse mësuesja nuk më ka lavdëruar fare edhe e ka lavdëruar vetëm po vetëm shoqen tim e emët. Ajo në fakt duhet t'i lavëronte që të gjithë. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë është xhelozia? Kur ata kanë një gjë të bukur dhe që ne se kemi. Xhelozia është kur një njeri thot. Jo, vaj. Që ti nuk e ke dhe ata dhe një tjetër e ka. Xhelozia është kur një person për shembull, ose shok ose shoqe, është më e mirë se ty dhe ti bëhet xheloz. Se ti mbasi si e më e mirë se ai. Xhelozia është një gjë kur tjetri është më i mirë se ty ose ka diçka më tepër se ty, ti je xheloze, ndjen një gjë që do të bësh si ai, që nuk do të jesh si ai. Xhelozin shpeshherë ndeshim kur dikush, për shembull, ne mendojmë që ka diçka më të mirë se ne ose diçka që nuk është në një nivel të barabartë me ne, por jo gjithmonë është e vërtetë dhe ne ndihemi sikur jemi më poshtë, ndihemi më keq në një farë mënyrë, pra nuk ndihemi në njëtin nivel me njerëz të caktuar ose me gjëra dhe në situata të ndryshme. Xhelozia është kur dikush pëlqen diçka që ka dikush tjetër. Tërë, gjelozia është kur ti ke në atë dikë edhe nuk e pëlqen dhe bënd të pamundurin që të fitosh ti vëmëndjen e të tjerve. Është ajo ndjenjë që ti ndjenë kur dikush ka diçka më të mirë ose diçka që ti nuk e ke dhe ti e do atë. Gjelozia është kur një shoku jotë ka një gjë që ti e do. Kur një njëri shikon një njëri tjetër edhe pasaj thot... Se e ka bërë ajo më mirë se unë. Jam shumë e gjelozuar. Si ndjehesh ti? Ndjehem gjeloz. Gjeloze nuk kam qënë shumë herë, po kur jam gjeloze dhe me thënë më zitem. Që pse? Pse nuk jam edhe unë? Kështu si a ju se ajo personi. Do të thënë shpeshherë nuk ndihet mirë, duke qenë se nga një herë mund ta bëjnë xheloz edhe për shembull njerëzit e tjerë, duke i thënë fëmia tjetër për shembull marrim në rastin e dy fëmijëve dhe një miritur i thotë për shembull duhet të mësosh dhe ti sa ai, më pas fëmia krijon atë pjesën e xhelozisë që është xheloz për atë që ka arritur, por që vetë për shembull për shumë shumë arsye nuk mund ta arrijë dhe që i do më shumë kohë për të dalë. Ndjehem që Unë duhet të bëhem ashtu, nuk duhet që ai të bëhet ashtu. Mërzitem, ndjen edhe një xhelozi. Pse ajo duhet të jetë më e mirë, ku mund të jem edhe unë? Jo, di se si ta fsheh shumë mirë atë ndjenjën e xhelozisë. E fsheh xhelozinë time. Për çfarë bëhesh ti xheloz më shumë? Rrobat e kusurirës edhe notat. Për kompjutera dhe për gjëra kështu. Për fustanet, për veshjet, për flokët. Varet se në qa mënyre bëhem xheloze, por mundem që në mos ta shfaq, por arrin një pikë që vetë edhe nga një herë mund ta shfaq, por nuk është ndodhë shumë shpesh që bëhem xheloze. Që njëri është më i mirë se tjetri, është veshur bukur njëri se tjetri, ka celularin bukur se tjetri. Fëmijët mund të bëhen xheloz për lodra, mund të bëhen xheloz për videolojra, ose si duken të tjerët edhe duan të bëhen si ata. Ndoshta në qoftë se po flasim për fëmijë të vegjël mund të jetë për shembull, ua, ky ka lodër më të mirë se unë ose ka një libër që unë e dua. Po në rastin e fëmijëve në moshën time, le të themi adoleshentëve, besoj se është ku dikush ka një video loj që ti e do, ose dikush ka marrë një notë më të mirë se ti në shkollë.
Kur lindi motra e vogël, si e ndjer? Jam ndjer si person më i lumtur në botë, si një qell të shtatë. Jam ndjer mirë, duke qenë se e desha një motër vëlla më të vogël, edhe do të thënë gjithmonë edhe në të ardhme do kisha një njerëz që të më mbështeste, kështu që në atë moment nuk është se unë ndjeva xheloze. Shumë mirë. Nuk është se kam qenë xheloze. Fare-fare? Fare. Një çik fare-fare? Fare. Po, së nëmi dhe babi rrinë të më shumë e vlenë se sa me mua. Po, bipi, do me thënë është me i vogël dhe për kujdesje, po nuk është gjithmonë në qëndër të vëmëndjes. Fëmija i parë dhe fëmija i parë mund të bëhet pak gjeloz. Këtë gjithë nuk e di, sëpse nuk kam asë motër asë vllajë dhe nuk është se e di se si ndihesh. Por duke e njohur veten, si mendon që mund të reagoje? Ndoshta i mërzitur. Pse? Se ndoshta doja që unë të kisha më shumë love në familje. Jam dje shumë emocionuar. I bëja e prekja një qik. Edhe kur ishte hera e parë që unë e mbaja atë, e atë foto e kemi mbajtur kujtim. Cik farë? Fare, fare. Sa një pikë. Se i japin më shumë vëmëndje më të rëstime se sa mua. Mua mi jepte vëmëndjeve në gjyshja. Mendon që kur vjen një bebe re prindrit nuk të kushtojnë më aq shumë vëmëndje? Janë që nuk të kushtojnë fare, po jo edhe aq shumë, sepse bebja është e vogël. Edhe ajo nuk i di sa gjëra si që ti gjatë gjëra. Nga një herë unë bëhem pak gjeloze, sepse mami dhe babi e kanë pak më shumë vëmëndjen të kaj. Unë jam ndjerë keqë, disa herë, sepse motra gjithmonë dhe më thënë, nëse ajo bë një gabim, ajo nuk më rrasë një pasoj, kurse unë kur unë bëjnë gabim, pasoj ati janë nga më të ndryshmet. Dhe thënë, përgjithisht është e njëjta pasoj. Muajt e parë, derisa mbushin 2 vjeç, 1 vjeç, 2 vjeç, isha shumë e lumtur pasi nuk isha më vete. Po tani nga që është e rritur dhe çik çamaroke dhe prindit i shkojnë më shumë nga pas, ajo mund të bëjë ndonjë zarar. Në një arrija me mami një thosha ma, do rrim qik bashk, edhe, ostaj, mami rrim të me mua. Sa më zinte gjungi në një herë, më rrinte, dhe pasaj shkonte dhe flinte me vllajnë. Po nuk është se luan me mua, se mami merret vetëm me bebin, po kur është bebi në gjuhë. Asë nuk është se luan me mua, sepse është lodhur, se është marrë gjithë ditën me vllajnë. Çfarë i thua ti mami dhe babit? Oma, ti me është vetëm me fjordin. Mua, më ke gjanë fare, mua është... Ti smesh me mua fare. Përgjithsisht nuk reagoj, thjesht e mami dhe babit, ose që pse motra nuk duhet marrë një pasoj, dhe thjesht ja bëj të ditur që edhe motra, ose Luna, duhet marrë të njëtë një gjë si unë, edhe pse mund tjetë më e vogël, nuk të rrasë të bëri një gabim, një gjë gabuar, po nuk është se reagoj në mënyrë të madhe. Do të doja që të rria më shumë kohë me ju, ose do t'i bëja raste, si për shembull. A mund të luajmë këtë, ose a mund të bëjmë muhabet, ose a mund të shkojmë këtu, që të kalojmë më shumë kohë bashkë. Si reagojnë prindrit kur ti i thua këtë? Më thonë edhe gjithmonë më kanë thënë që më është e vogël, prandaj ajo nuk do ta kuptoj edhe sikur ne t'i themi për diçka. Nëse një shoqja jote vendos që të ketë një shoqje të re, si do ndjehesh e ti dhe çfarë do t'i thoje shoqes? Unë do ndjehesha mirë për shoqen se bëre shoqje të reja, nuk është se do bëhesha xheloze se... Të gjithë nuk kanë vetëm mua shoqje, kanë dhe shoqje tjera. Unë kam një shoqje me emrin Isabela, që ajo e ka shoqe emën. Edhe unë, kur ajo rrime
emën, unë ndihem shumë keq. Sepse unë dua të rri gjithmonë me të, sepse ne jemi shoqe të ngushta. Ne qënd fillim të parashkollorit jemi bërë. Mendon jam që shoku i shoqes time është dhe shoku im. Në fillim mërziten pak, po pastaj kuptoj që njerëzit duhet të kenë një shoqëri. Sa më shumë shok dhe shoqe, dhe pastaj bëhem dhe unë shoqe me shoqin. Do bëhem pak më mërzitur dhe më kaloj. Dhe ta bëje një shok ose një shoqe xheloz me qëllim për t'u akmarë për diçka, për një sjellje të keqe ndaj teje. Nëse unë di mund ta bëja për shkak për shaka, por jo nëse dija që për shkak do të bëjnë të ndiheshin keq ose vetëm kur jo për ta bërë qëllimi ish xheloz, po ose xheloze, po thjesht kur isha e lumtur për diçka mund ta thoja, por kjo nuk e di këtë gjë mund ta bënte të xheloze ose të xheloze. Jo, por mund të thashë që në vend që të luaja me atë, ti ignoroja. Jo, thjesht nuk do t'ja varja shumë, pasi hakmarja nuk është gjë e mirë. Nuk e di. Nuk e di nëse do hakmerësha, do bëshë kështu. Dhe shpërtheja. Sigurisht që po. Sepse nuk më pëlqeu ajo që bëri, ai dhe dua të hakmerem. Po. Po, do t'a bëja xheloze, sepse edhe ajo ndoshta e ka pas me qëllim që të më bënte xheloze. Edhe pse jo? Edhe unë. Po të rriturit bëhen xheloz për njëri tjetrin? Jo. Mami me babin bëhen xheloz për njëri tjetrin? Jo. Jo. Po çfarë nuk rrecë bën shumë. Po. Shumë, më shumë se ne. Unë mendoj se po, nuk e di kështu, po mendoj se bëhen për shumë për arsye të jetës së përditshme, të punës, të gjërave të ndryshme. Këtë gjë nuk e di. Mendoj unë në punë, për shumë kur drejtori vlerëson këtë, po kjo që ka bërë më shumë punë, nuk vlerësohet mirë, edhe bëhen dhe në njerë gjeloz. Se di se si kam pytru në njerë për shumë prindrit e mi, po besi se munden. Munden për shumë që për shumë prindrit dikujt jetë të jenë drejtora dhe për shumë prindrit e tjetrit nuk janë. Edhe besi për këtë, për punën, më shumë bëhen gjeloz. Qëfar do t'i thoje ti, një shokut ose një shoqes tënde, që është mërzitur me ty, sepse ti ndoshta nuk i ke kushtuar ai shumë vëmendje. Dhe gjithmonë duhet që të ndrojmë pranë dhe duhet ta kuptoj që gjërat arrihen me kalim në kohë dhe nuk mund të arrihen në moment dhe nuk duhet të ndihet në mënyrë të keqe sepse i ka të gjitha të mira që për të arritur atë që mund të ketë arritur dikush tjetër ose për të mbarë atë për të njëjtën ngacsi dhe kujdes që ka dikush tjetër, por vetëm tregon dhe do kohë. Edhe unë i afrojmë. I them, çfarë ke se ne mund ta rregullojmë së bashku? Mos e bëj xheloze, qetësohu se nuk ka gjë. Ne nuk duhet bëhemi xheloz, po të themi si mund të bëhem unë mirë si ajo. E po nga që kjo që ndodh në lagjën time, unë i them që një ditë do rrim aty, një ditë do rrim atë, një ditë tjetër do rrim këtë, kështu që e kemi si me orar, një ditë rrim këtë, një në atë. Dhe jam me të gjithë shok, kështu që nuk ka në një gjelozi të madhe. Është mirë thjesht që të mos të nxjerrim gjelozin dhe thjesht të bëjmë indiferentin. Do t'i thoja që më përpara, nuk kam pasur dhe shumë kohë që të rria me ty dhe të luaja me ty, po tani kam kohë dhe do kalojmë shumë bukur bashkë.